Richard Grenell, I dërguari I posaçëm I Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dialogun midis Prishtinës dhe Beogradit, njoftoi një takim të palëve asaj shqiptare të Kosovës dhe asaj serbe në Washington, sa I përket fillimit të dialogut. Ndërkaq, ditën e nesërme pritet të mbërrijë I dërguari I posaçëm I Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak në Prishtinë, edhe ky për të folur sa I përket dialogut midis Prishtinës dhe Beogradit. Kemi një qeveri të re tashmë në Kosovë dhe ka reaguar me njëherë presidenti Thaçi sa I përket deklaratës së Grenellit në rrjetin social Twitter. Për të folur për këtë dhe për tema të tjera sa I përket marrëdhënieve ndërkombëtare, do të jemi me zotin Ramadan Gjanaj, politolog dhe pedagog I marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e Brukselit. Zoti Gjanaj, përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Përshëndetje Sebastian, dhe përshëndetje dhe teleshikuesit tuaj. Spari, zoti Gjanaj, do doja të ndalesha, ka një rritje të madhe të rasteve me Covid në Shqipëri, ka një rritje në Kosovë, ka një rritje në Maqedoni, si paraqitet situata në Belgjik, janë lehtësuar ndo pak masat, apo ka edhe atje ndonjë rritje? Po, në Belgjik në fakt nuk ka rritje, përkundrazi kemi një ramje drastike të rasteve të koronavirusit, madje dje ishin vetëm ndërthojza 100 të infektuar, kurse ka pësuar Belgjika vetëm 5 vdekje, 5 raste të humbjes jetës. E kuptoj. Do doja të ndaleshim tek tema që parashtrova dhe pak më parë, është dialogu midis Prishtinës dhe Beogradit dhe ju si mosimdhënës mbi marrëdhëniet ndërkombëtare, si e shihni të ardhmen e këtij dialogu ose më saktë çfarë parashihni që mundet të diskutohet në Washington? Sot për sot asgjë nuk është shumë e qartë, sepse në një anë kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës që tashmë janë në fushat parazgjedhore. Dhe në Kosovë kemi një qeveri të re, kurse në Serbi jemi në pritje të zgjedhjeve të reja që do t'i bajnë në Beograd. Kështu që asgjë nuk është e qartë. Një gjë mund të themi, është një lloj jo lufte, mirë po janë një lloj shtyrje bryllash në mes BE-s dhe Washingtonit, dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse siç e dini, deri më sot kanë qenë Bashkimi Evropian ka qenë ndërmjetësuesi ndërthojza, lehtësuesi I bisedimeve serbo-kosovare. Kurse që një vit deri më sot e kemi një dëshirë që është shprehë dita ditës më madhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ta marrë rolin kryesues në këto bisedime. E kuptoj. Pra, ju thatë pak më parë që ka një shtyrje midis Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Çdo të thotë tashmë që kemi edhe një të dërguar special nga Bashkimi Evropian, edhe një të dërguar special nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos nuk janë koordinuar me njëri tjetrin? Nuk është se nuk janë të koordinuara, mirë po Bashkimi Evropian ka reaguar ndaj emërimit të zotit Grenell si përfaqësues I Trumpit për bisedimet serbo-kosovare. Edhe Bashkimi Evropian pas zgjedhjeve të muajit maj të vitit kaluar e emëroi në fund të vitit 2019 e shprehi idenë e një përfaqësuesit special të BE-s në bisedimet serbo-kosovare, që ishin të bllokuara, me thënë të drejtën, për shkak të taksës miratuar nga qeveria kosovare të asaj kohe, të Ramush Haradinjit. Por ndërkaq në krahun tjetër kemi nga Serbia informacione që vijnë për shembull se mund të kërkohet edhe një lloj ndërhyrjeje e Rusisë. Si e shihni, çdo të thotë të hyjë dhe Rusia në këtë proces dialogu? Rreziku që I kanoset Kosovës, sot për sot, është që rezultati I bisedimeve serbo-kosovare të ndryshoje qasje. Me një fjalë, deri më sot,
që nga viti 2011 e deri më sot e kemi pas bisedime dypalëshe të lehtësuara nga Bashkimi Evropian. Rreziku më i madh që i kanoset është që në fund të fundit, siç e tregoi edhe zoti Grenell, se nëse nuk sjell rezultate, do rikthehemi tek statu quo-ja, do të thonë që do të detyrohen fuqitë e mëdha me organizu një lloj konferencë ndërkombëtare, gjë që e kërkon Serbia me vite, për ta rregulluar për ta rregulluar një lloj marrëveshje që do të jetë e garantuar nga ndërthojza edhe njëherë bashkësia ndërkombëtare. Kjo gjë besoj se neve do na shkaktojë shumë dëme. Pra, ju po thoni që një konferencë ndërkombëtare i shkakton shumë dëme çështjes shqiptare të Kosovës. Po patjetër, sepse asgjë nuk është në dorën tonë. Në fakt, nuk jemi më aktor, po do jemi, sikur në konferencat e tjera, si i kemi parë që 100 vjet, do jemi viktim, sikur edhe Serbia në anën tjetër, se nuk do pyetet as Beogradi e as Prishtina, po do t'ju imponohet nga Rusia, Franca, Anglia, Amerika, një zgjidhje që ne do të detyrohemi të pranojmë. E qartë, po kemi një, siç ju edhe e thatë në fillim dhe e keni përsëritur edhe herë të tjera në intervistat që kemi bërë së bashku, kemi një dialog i cili fillon në Bashkimin Evropian, në Bruksel, në mos gabohem, në 2011, ndërkohë që tashmë flitet për një marrëveshje që mund të bëhet në Shtëpinë e Bardhë. Ç'është ky ndryshim pozicionimi, për shembull, nga Brukseli shkohet në Shtëpinë e Bardhë? Pse ka ndodhur në gjykimin tuaj? Po pra, kjo dështimi në një formë të Bashkimit Evropian në rolin e saj që e kishte edhe nga Këshilli i Sigurimit si lehtësuesi i bisedimeve, ka sjell një paqartësi politike dhe të mesazhit të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor. Kështu që gjithë ky vakum politik që ka ngel është marrë në dorë nga Washingtoni. Dihet shumë mirë se në luftën në mes Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimit Evropian, që nuk është një luftë e lehtë për rolin kryesor të bisedimit, për rolin kryesor, më falni, në bisedimet serbo-kosovare, dihet shumë mirë se Amerika don ta tregojë forcën e vet politike në një terren që ishte e Bashkimit Evropian. Mirë po, Bashkimi Evropian dështoi, deri më sot të paktën, dështoi në realizimin e marrëveshjeve të arritura edhe më parë, si që ishin ato për kufinin me Malin e Zi dhe për atë asociacionin e komuneve. Kështu që Bashkimi Evropian ngeci në implementimin e marrëveshjeve të arritura në mes palës serbe dhe palës kosovare. Natyrisht se ky terren do të përmbushet nga dikush tjetër. Dihet shumë mirë që politika e Trumpit është një politikë ndaj Bashkimit Evropian, ku në realitet aq më shumë dobësohet roli politik i Bashkimit Evropian, aq më lart është roli politik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E kuptoj. Po në gjykimin tuaj me aq sa mund ta shihni edhe më ftohtë nga jashtë, çfarë pamundëson një front, do ta quaja, të unifikuar të shqiptarëve të Kosovës dhe të shqiptarëve të Shqipërisë përballë serbëve në këto bisedime? Në këto bisedime, natyrisht se politika e shtetit Kosovës, e Republikës Kosovës, duhet të jetë e bashkërënditur për aq sa ka mundësia, të kuptohemi, me politikën e jashtme të shtetit shqiptar, të Shqipërisë. E kemi parë se Shqipëria në këtë drejtim është inekzistente. Inekzistente në çfarë kuptimi? Nuk është nuk njihet pozita zyrtare e Shqipërisë mbi këto bisedime, përveç se Shqipëria thotë që ne e njohim Republikën e Kosovës. Pikë.
deri në këtë moment, Shqipëria nuk ka treguar gatishmëri për ta inkuadruar Kosovën, Republikën e Kosovës në çdo format të bisedimeve që kishte drejt për drejti me Beogradin. Këtu besoj se duhet një çështje tjetër e politikës jashtme shqiptare ku duhet të bashkërënditet me Ministrinë e Punëve të Jashtme të Kosovës dhe të kenë një linjë politike të paktën përballë fuqisë diplomatike serbe që kemi përballë. Ja kuptoj. Zoti Gjanaj, dëgjojmë shpeshherë nga publicistë, por gjithashtu edhe nga politikanët shqiptarë në Kosovë, cilët flasin për një marrëveshje përfundimtare apo gjithëpërfshirëse. Çdo thot në diplomaci një marrëveshje përfundimtare? A ka marrëveshje përfundimtare më saktë? Jo, sot për sot nuk mund të fole askush për një marrëveshje përfundimtare, sepse edhe po të marrëmi si të mirëqenia deklaratat e politikanëve në Kosovë, të cilës do parti nuk mund të bisedohet për një marrëveshje përfundimtare përderisa vetë Bashkimi Evropian nuk është në një linjë, shtetet anëtare të Bashkimit Evropian nuk janë në një linjë, siç për shembull kemi 5 shtete që nuk e njohin Republikën e Kosovës. Kjo është pika e parë. Do të thonë nuk mund të jetë përfundimtare, si themi. Mund të jetë lehtësuese për bisedimet për një antarësim eventual të mundshëm ose të Serbisë ose të Kosovës e për shtetet tjera. Mirë po, në rastin e Kosovës nuk mund të flasim për një marrëveshje përfundimtare përderisa nuk pranohet Kosova në Kombet e Bashkuara. Atë ditë që Kosova do të pranohet në Kombet e Bashkuara, atë ditë nga ajo ditë mund të themi që ka një marrëveshje 100% përfundimtare dhe që i ka vullos të gjitha. Mirë po dihet shumë mirë se marrëveshja përfundimtare nuk do të bëhet vetëm me pëlqimin ose me firmosjen e një marrëveshje në mes Beogradit dhe Prishtinës, apo edhe me pëlqimin e Bashkimit Evropian. Por do të bëhet pasi të kalojë në Këshillin e Sigurimit ku do të pranohet Republika e Kosovës në Kombet e Bashkuara. Për të pranuar atje, dihet shumë mirë se nuk do të pyetet as Prishtina e as Beogradi, por do të pyetet 5 antarë të përhershëm të Këshillit të Sigurimit. Dhe në gjykimin tuaj, si janë të ndarë këto 5 antarë sa i përket dialogut? Për sa i përket dialogut, dihet shumë mirë se shtetet evropiane, duke veçuar këto Anglinë që ka një statut pak ndryshe, mirë po shtetet evropiane nuk janë pro një marrëveshje cila do qoftë që do të bartet në Washington dhe nuk do të firmoset në Bruxelles. Kjo pika e parë. Sepse jemi në terrenin evropian dhe do të firmoset në Bashkimin Evropian. Çfarë kostoje ka për Kosovën nëse kemi një marrëveshje thjesht në Washington? Jo, për ne si shqiptar, për ne garancia më e madhe për shtetin e Kosovës ndodhet në Washington dhe jo në Bruxelles. Këto nuk ka pikë dyshimi për këtë pikë, në këtë pikë. Mirë po, jemi në kontinentin evropian dhe duhet të kemi parasysh edhe dëshirat, edhe kërkesat e shteteve të anëtare të Bashkimit Evropian. Kështu që nëse flasim thjesht si shqiptar, ne e dim shumë mirë se mas miri se në Washington nuk mujmë me pas askan tjetër të paktën për çështjen e sigurisë. Sepse Amerika për shumë interesa u fut në luftë edhe e hoqi shkavin nga Kosova një herë për gjithmonë, shpresoj. Mirë po, këtu në marrëveshjen kishim fjalën tek marrëveshja në mes Prishtinës dhe Beogradit. Duhet patjetër pas parasysh edhe pozicionin e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe të Bashkimit Evropian si entitet supranacional. E qartë.
Ju folët pak më parë sa i përket një Kosove në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Qofse kemi një shtet të dytë shqiptar i cili është domethënë do të bëhet pjesë e Organizatës Kombeve të Bashkuara, a do të kemi sërish një çështje shqiptare në Ballkan apo do të mbyllet çështja shqiptare në Ballkan? Më falni se nuk ju ndëgjova mirë. Nuk ju ndëgjova mirë. Po e bëj edhe një herë pyetjen. Ju folët pak më herët që do të kemi një Kosovë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, pra një shtet të dytë shqiptar i cili është pjesë e OKB-s. Në gjykimin tuaj, a do të jetë sërish e hapur çështja shqiptare edhe pas dy shteteve shqiptare në OKB, apo do të jetë e mbyllur? Domethënë, cili është mendimi juaj? Shqyqoni, çdo gjë ngjelet nga vetë dëshira e shteteve. Mirë po, pranimi i Republikës së Kosovës brenda Organizatës Kombeve të Bashkuara e heq një herë për gjithmonë edhe argumentimin e Serbisë që është si ta majnë Kosovën brenda kushtetutës tyre. Do me thonë se një herë për gjithmonë, juridikisht, de facto dhe de jure shkëputet Kosova një herë për gjithmonë nga e kaluara saj Jugoslave dhe nën sundimin e Serbisë. Kjo është fitoria më e madhe që shqiptarët në përgjithësi mund ta kenë që 100 vit deri më sot të pakten. Kjo është fitoria jonë, fitoria e popullit shqiptar. Pra, pastaj, a do të jetë përfundimi i çështjes shqiptare në Ballkan, kjo varet edhe nga pozita e shtetit të Kosovës karshi shqiptarëve të Luginës Preshevës. Do të jetë edhe do të shikohet edhe vazhdimi i politikës serbe ndaj shtetit të Kosovës. A do ta pranojë si realitet si shtet shqiptar, apo do ta pranojë thjesht si një shtet me shumë kombësia, me të cilën ajo mund të përdore minoritetin e saj serb brenda territorit të Republikës Kosovës për ta ushtruar, për ta destabilizuar shtetin, edhe për të ushtruar ndikimin e saj në rajonin. Prandaj, pranimi i Republikës Kosovës në Kombet e Bashkuara e mbyll një herë për gjithmonë kapitullin 100 vjeçar të vujtjeve të shqiptarëve në Jugosllavi, duke lënë të hapur çështjen e shqiptarëve të Luginës Preshevës dhe të Bujanosit, gjitha e zonë. Kështu që mbyllet një herë për gjithmonë ai kapitull. Pastaj, natyrisht se varet nga politika e shteteve, siç ndodh sot për sot në mes, për shembull, për ekzempel, Shqipërisë dhe Greqisë. Kur ti teket Greqisë e lëviz kartën e Vorjoj Piratëve, kur tensionohet pak situata, nuk e përmend edhe aq shumë. A ka patur ngritje të kësaj karte me që e sollet në vëmendje në institucionet e Bashkimit Evropian, apo është thjesht një lloj politike që e përdor përpara zgjedhjeve Greqia? E shihni si politikë aktuale? Gjithnjë, më falni se ndoshta do ju duken pak sinik, por gjithnjë minoritetet janë përdorur nga politika e jashtme e shteteve, të cilit i përkasin. Edhe Shqipëria e ka përdorur kartën e shqiptarëve për të promovuar idetë politikën e vet të jashtme. Edhe sot e kësaj dite mund të vrehet se shteti i Kosovës, pavarësisht se Lugina e Preshevës janë shqiptarë të Karadakit, mirë po janë të konsideruar para luftës si kosovarë. Sot për sot, shteti i Kosovës i përdor shqiptarët e Luginës Preshevës thjesht si element i politikës shtetënore të jashtme. Po jo vetëm sot, edhe dje si ishte qeveria e atij Albin Kurtit, edhe para asaj ajo e Ramush Haradinit, të gjithë e përdorin minoritetet, të gjithë përdorin minoritetet e tyre që i kanë përjashta. Sot mund të flasin në Kosovë që
do të shkëmbejmë disa territore sepse do ta marrim, asnjë shkëmbim nuk mund të dalë përderisa shteti i Republikës Kosovës nuk është i njoftën nga Serbia. Mirë po, pala kosovare e përdor ata si kartë, si monedhë. E kuptoj, e qartë. Është shumë cinike, por është e vërteta. Greqia as menën nuk e ka me thy kufinin të Shqipërisë Jugit për me shku me marë vërja e piratët, se moti ishte marë, për të kishte pas mundësi. Por nuk mundet me marë se për ndryshe quhet agresion. Përdorin në rastin e fushatave zgjedhore dhe sidomos në gjatë fushatave zgjedhore përdoret për të mobilizuar trupat, për të mobilizuar votuesit, mirë po, edhe madje përdoret edhe duke shkuar të mi vizituar, mund të ndodhin edhe provokime të shtetit shqiptar, për shembull në rastin e Serbisë, ku i provokojnë sa për konsum të mbrëmshëm, por jo sepse e ka ndërmend mi dal zot ndryshe se çka parashifet në konventat ndërkombëtare për mbrojtjen e pakicave. E kuptoj. Do doja të ndaleshim tek integrimi evropian i Shqipërisë. Është folur sa i përket një mbledhje të përbashkët ndërqeveritare midis palës shqiptare dhe Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave. Saj edhe eksperiencës që ke patur pranë institucioneve europiane apo edhe njohjeve që mund të kesh në ato korridoret diplomatike dhe në ato korridoret e bisedave ku bëhen sa i përket në institucionet europiane. Në gjykimin tuaj, cilat janë disa nga vështirësitë më të ngutshme që i dalin përpara Shqipërisë? Çfarë thuhet offline, nëse do ta thosha në një gjuhë tjetër? Offline edhe online, ju betohem se thuhet gjithnjë e njëjta gjë, sepse Gjermania e ka fut një nën kushte, para kushte për hapjen e bisedimeve. Megjithse jemi në rrugën e duhur, si me thonë, se në Shqipëri Tryeza Rumbullakët ka sjell në çarçet diplomatike ka sjell një lloj entuziazmi për ta parë Shqipërinë në rrugën e duhur për mushin e kushteve që ja ka caktuar Gjermania dhe që Shqipëria patjetër duhet me ju përgjigj për pëlqimin e Gjermanisë për hapjen e bisedimeve. Natyrisht Gjermania, sidomos për ne, sot me një korrik Gjermania merr kryesimin e Bashkimit Evropian, kështu që sot e ka Gjermania në dorë edhe fatin e bisedimeve, e hapjes bisedimeve me BE-n. Mirë po, edhe i herë, sikur e kemi cek, jo vetëm herë, por shpesh herë, e nën kushteve që janë përmbledh në 4 kushte, si me thonë, nga Bashkimi Evropian, duhet të përmushen para se të hapen bisedimet. Kështu që këtë muaj do të shohim që Bashkimi Evropian njëherë mas pari do ta vlerësojë a Shqipëria a e ka arrit apo jo nivelin e duhur në përmushjen e kritereve të kërkuara nga Gjermania, nga Bundestagi Gjerman. Dhe që ishin reforma zgjedhore, byroja kombëtare e hetimit si dhe spagut, reforma administrative, janë ato kushtet që ngelin dhe që askush nuk i ka heq, e askush nuk e ka ndërmend me i heq. Por Shqipëria duhet t'i përmushe. Besoj dhe shpresoj që edhe politikanët që partitë politike në Shqipëri e kanë parë që nëse, dhe janë të vetëdijshëm se nëse kalon edhe ky trend për neve, do na duhen shumë kohë për të rikthyer në këtë situatën ku jemi. Kështu që shpresojmë që Shqipëria do t'i përmushë që ato kritere që të shkojmë me tutje për hapjen e bisedimeve bashkë me Maqedoninë e Veriut. E kuptoj, do doja edhe një pyetje të fundit, është nga biseda që kemi pasur herën e fundit, sa i përket Bashkimit Evropian si strukturë mbinacionale.
Kemi një krizë të fuqishme të 2008-ës financiare, por edhe Covidi solli një lloj krize financiare të rëndë, po ta themi. Të gjitha shtetet u drejtuan drejt kufive të tyre që ishin caktuar. Pra humbi, siç e thatë dhe ju radhës që kaloi, ajo solidariteti, nëse do të mund ta quanim. Si e shihni, saj leximeve tuaja, i mbijeton Bashkimi Evropian më i fortë se më parë pas koronavirusit apo këtyre përplasjeve të mëdha gjeopolitike që po ndodhin? Po, sinqerisht, askush sot nuk mundet të me thonë se si do vazhdoje Bashkimi Evropian si entitet. Askush sot nuk ka mundësi, nuk ka asnjë studius i BE-s që mund të flase se si do shkoje puna për BE-n. Një gjë është e sigurt, të gjithë janë dakord me thonë që do ketë krizë. Krizë besimi sidomos. Krizë besimi në institucionet e BE-s, po thoni? Institucionet e BE-s, sepse dështuan gjatë këtyre 3 muajve, dështuan në principin themelor të afishuar s'paku, si që ishte solidariteti në mes aty në shteteve dhe kombeve që përbëjnë Bashkimin Evropian. Edhe kjo pa tjetër se do lanë, ka me lanë pasoja. Mirë po, se si do t'jenë ato pasoja, si do menaxhohen nga institucionet evropiane, kjo ngelet për të parë. Se sot për sot, askush, ju e shifni edhe vetë, sot ishte dita e parë e hapjes kufive brenda Schengenit. Askush nuk e dinte realitetin e hapjes apo mos hapjes e kufive brenda për brenda. Sepse Bashkimi Evropian e rekomandoi që me 15.000 hap kufit. Mirë po, realiteti ka qenë shumë ndryshe. Hapja e kufive të brendshme të Schengenit nuk ishte pasojë e rekomandimit, po pasojë e marrëveshjeve bilaterale që e firmosën shtetet ndërmjet. Kështu që pra kjo tregon që kemi sovranitete të forta ende, nuk kemi një organizatë mbinacionale. Sigurisht se shtetet përbërëse të Bashkimit Evropian e kanë marrë në dorë fatin e kufive të tyre. Dhe hapja e kufive të brendshme, pavarësisht deklaratave të institucioneve evropiane, treguan që u nevojitën marrëveshje bilaterale belgo-gjermane që të hapet kufini me Gjermaninë. U nevojitën bisedimet belgo-franceze për të hapë kufinin francez dhe jo rekomandimi i BE-s. Madje sot për sot kufini i Spanjës është i mbyllur, nuk është i mbyllur, është i kushtëzuar për shtetësit belga apo gjerman deri s'paku 21. Përndryshe po shkuat në Spanjë do psojnë karantinë, izolimin për 14 ditë. Kështu që deklarata e Bashkimit Evropian ishte si rekomandim hapja e kufinve të brendshme të Schengenit, mirë po realiteti është pak ndryshe. A keni informacion dhe një pyetje të fundit se jemi në limitet e kohës se kur mund të ketë një hapje edhe të linjës midis Brukselit dhe Tiranës? Shpresojmë për aty afër datës 25-26, kështu të paktën deklarohet. Qershor apo korrik apo gusht? Qershor. Nëse nuk lëviz gjanë nga ana e autoriteteve shqiptare, besojmë se do hapen kufit edhe për jashtë Bashkimit Evropian. Maksimumi, siç parashifet, me një korrik, mirë po, shpresa është që edhe më para do hapen linjat ajrore nga Brukseli për në Tiranë dhe Prishtinë. E kuptoj. Zoti Gjana, ishte kënaqësi kjo bisedë me ju. Ju përshëndes dhe uroj t'jeni sa më mirë. Kënaqësia ishte imja. Natën e mirë. Natën e mirë.